Prezentohen 4 projekte të rëndësishme për qytetin e Gjirokastrës, të cilat synojnë ta kthejnë këtë qytet në një destinacion turistik jo vetëm për Ballkanin. Projektet përfshijnë rikonstruksionin e parkut të Virojit, ndërtimin e pedonales prej liçenit të Virojit deri tek varrezat e dëshmorëve, rivitalizimin e zonës muzeale të qytetit, si dhe rikonstruksionin e rrugës pranë shtëpisë së Kadares. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj deklaroi se faza e parë e këtyre projekteve ka vlerën e 4.2 milion dollarëve plus 500 mijë dollarë për terrene sportive. Po të them që ka gati 20 vite që qyteti Gjirokastrës ka marrë pothuajse asgjë nga investimet publike. Është e parë në 24 vjet që qyteti merr një paket investimesh publike të integruar, e cila ka si synim rritjen e turizmit në qytetin e Gjirokastrës, pra kthimin e qytetit të Gjirokastrës një destinacion turizmi balkanik, evropian, botëror, është qytet unik. Brenda po të njëjtës paket ka 33 rrugë dhe rrugica të qytetit të Gjirokastrës që do të kthehen në identitet, duke u fokusuar tek tradita e vjetër e gurgdhënësve dhe duke integruar gjithashtu dhe infrastrukturën nën toksore. Përfundimi i këtyre projekteve parashikohet të bëhet brenda një viti e gjysëm, ndërkohë që për qytetarët Gjirokastrit janë premtuar dhe disa projekte të tjera për vitin 2015.